Mirëmëngjes të gjithëve të dashur televizionistë. Ju përshëndesim nga kuzhina jonë. Jemi në Neranzi Show me shef Erin për sjell recetat që ka përgatitur sot. Në Neranzi Show. Si jemi sot? Çfarë do përgatisim? Shumë mirë, sot do gatuajmë kuskus. Receta e parë do jetë kuskus me domate that, djathë të bardh, speca turshi, do fusim edhe misër, konservë nga kompania Neranzi, kemi vaj ulliri, krip piper. Pra, vazhdojmë recetën. Shkurt një recetë e shëndetshme edhe sot. Atëherë, kemi vendosur ujin që të zjej, po, që të bëjmë lëngun e perimeve. Dhe si çdo puntat gatimi, kemi sjell produkte të reja, sikundër është edhe brodoja. Kjo është një brodo perimesh, e cila përgatitet në 1 litër ujë, nëpër shtëpia mund të hedhim një lug një lugë gjelle. Pra e marrim një paketim të tillë. Dhe kemi të gjithë shijen e perimeve brenda tek receta. Pra ideja është domon nëse neve do mundohemi me qep, me karrota, me selino, me të gjitha. Po ndonjëherë nuk kemi njërin apo tjetrën. Ndonjëherë kemi një produkt, nuk kemi tjetrën. Kurse në këtë lloj forme është një produkt që mbahet në freskus dhe nuk prishet në asnjëherë. E kemi gati për çfarë do lloj gjelle. Ka ekstra shije çdo gatim apo jo? Po, shumë. Pra e shohim domon çan ngjyrë mori direkt lëngu? Po, pra lëngu ka marrë një ngjyrë të perimeve plus edhe shijen. Tani, do hapim pjesën e kuskusit. Dhe aty duhet kemi parasysh që nuk duhet të shtojmë edhe krip, apo jo, duke qenë se jo, kemi shumë, do shtojmë pak shumë pak krip, por brodo duhet të kemi kujdes sepse brodo ka ka goxha, ka kripën, ka piperin, ka shijen fikse. Po. Tani, do të kalojmë te produkti kryesor që është kuskusi, i cili gjen një përdorim shumë të gjerë në gatime të ndryshme, të shefave të kuzhinës, të familjeve tona. Është një produkt i cili vjen nga këto kokrizat e grurit në mënyrë më cilësore dhe me cilësi të mundshëm. Do të përdoret raporti 1:1:2. 1:2. Është shumë e thjeshtë. Një kup. Një kup kuskus. Po. Dhe më pas do shtojmë 2 kupa nga lëngu që kemi. Atëherë do të shtojmë pak krip. Në fillim, do të shtojmë pak piper. Dhe çfarë ka? Mos harrojmë, ka dy mënyra. Ose e ka vërdisim në digan, me pak vaj, ose i shtojmë pak vaj këtu që mos ta bëhet kokriza. Kur të shtojmë lëngun, pra, do të lëmë të mbuluar, apo jo, për pak minuta. Ai do të zbutet. Do 5 minuta në total. Po, dhe do ta konsumojmë. Kjo është mënyra e përgatitjes së kuskusit edhe të bulgurit. Do ta bëjmë, bravo, të bulgur. Do ta bëjmë me dorë, domethënë që të marrë çdo lloj kohre, të marrë atë yndyrën që duhet. Po. Përveç se na siguron energjinë mjaftueshme për të nisur dhe për përballuar ditën, për cilën kemi nevojë, pra energji, marrim energji ku konsumojmë kuskus, na përmirëson edhe tretjen sepse ka këto funksionet e veta në organizëm. Këto janë dy më kryesore, po përveç përmbajtjes së kalciumit që ka edhe përbërësve të tjerë, përshpejton përthithjen e insulinës nga pankreasi, shumë studime të tjera janë për kuskusin. Mjafton që të dim vlerat dhe më pas ta përdorim në kuzhinën tonë. Qoftë në mënyrën se si Eri do ta sjell sot në recetën e tij të parë, qoftë edhe në mënyra të tjera, mund të jetë edhe një sup me kuskus apo jo Eri. Po patjetër. Pra pasi kemi hedhur një lugë gjelle në 1 litër ujë. Po, nuk do të harrojmë, lëngu duhet të jetë shumë i nxehtë që të marrë temperaturën e duhur dhe të zbutet brenda 5 minutave. E trazojmë pak. Është nevojshme t'i vendosim diçka si për atë kapakun për shembull ose një pecet, varet çfarë kanë. Po, diçka do të thonë që mos të dalë. Ndërkohë pa humbur kohë vazhdojmë me pjesët e tjera. Kemi domaten e that nga kompania Neranzi. Do t'i presim në kubike të vogla derisa të kalojnë minuta, do të thonë që të thithi ujit në kuskusin. Po. Gjithmonë nga robo. Është tashmë një emër i njohur i produkteve që sjell Neranzi në vendin tonë. Kompanitë të ndryshme, më cilësore, më të njohurat, Robo ka pafund produkte, sekondërisht edhe djathin e bardh kubik. Brodoja, por edhe i pulës, ë? Po. Pluhuri aty për ta përdorur më pas në një tjetër recetë. Gjithmonë kjo logo, pra Robo, na sjell produkte shumë cilësore, të ndryshme, të llojeve të ndryshme. Domatet e thata i prem, djathin në kubik. Djathi nuk është në djath lope, djath dele, djath dhije. Çfarë
ndoshta çfarë na gjendet edhe edhe gjathë që kanë në frigorifer. Edhe në edhe ndonjë gjath kaçkavall që mund të përdorim grana. Mhm. Është një produkt që i jep një shije shumë të mirë edhe neutrale. Atëherë, ato domatet i zgjodhe për këtë aftësinë që kam pak sa duke qëndruar në vaj. Përdorim edhe pak domate të freskët. Që ti thyejmë atë shijen me ëmbëlsi. Duke hequr pjesën e farave. Mundohemi domun që ti heqim pjesën e farave dhe pjesën e lëkurës. Në për shtëpia ndoshta është pak e vështirë për ta bërë, por është një mënyrë që mund t'i hedhim në ujë dhe t'i zim pak në ujë të nxehtë, që t'i heqim lëkurën. Bravo, që t'i heqim lëkurën. Kurse për shpejt mund ta bëjmë në këtë lloj forme, të kemi një thikë të mpreft, të dimë ta përdorim thikën mirë dhe ta vendosim afër fundit, pra afër pjesës fundore të Do t'i del? Okej. Megjithatë, duke qenë një shef kuzhine duke përgatitur receta pa fund me produkte të freskëta dhe jo të freskët, pra jo të sezonit, pa. Më mirë, si thua, rekomandohet më mirë që gjatë kohës që domatet për shkak nuk janë në sezon, le të përdorim të domatet e thata, të cilat janë patjetër këtu brenda në kohën e tyre të sezonit. Dhe prandaj domun nuk kam marr dy lloj domatesh, domun që t'i jap edhe atë shijen që i mungon domatet freskët, sepse produkti më i mirë ose konserva është marrë domun në ditën kur ka qenë sezoni, domatet dhe ka ta ëmbëlsinë, ka i ka gjitha. Por nuk ka tulin e domates freskët. Qartë. Të marrim dhe specin. Edhe specin të ushi. Edhe ato e presim në kubik. Ndërkohë që bëhen perimet gati në kubik, tek kuskusi, lëngu specin ka vepruar. Specin i kemi nga era e parë, nga recetat e para, nga që që i ruajmë recetat dhe i përdorim në çdo puntat. Spec të pjekur të ushi. Duket nga pjekja, nga ngjyra që ka marrë. Pra janë 4 ngjyra të përdorura në recetë kuskus me perime. Okay. Tjetër përbërës nuk do të shtojmë. Kemi dhe misrat në fund. Kemi misrat në fund, domthonë që do të Po. Ti hedhim misuja apo do të shkojmë në publicitet? Ka nevojë edhe për pak, besoj. Do dhe pjesa anësore, po, ndoq të përfitet nga kuskusi, ne shkëputemi për shumë pak reklama dhe rikthehemi për ta ndërtuar apo montuar recetën e kuskusit. Patjetër. Vazhdojmë recetën tonë të kuskusit. Pasi kanë kaluar 5 minuta, më ndihmon. E kalojmë. E shohim kuskusin që është zbutur i gjithë. Me një pirun, edhe e marrim avash avash nga sipër, domethënë që të mos formoj kokriza. E shohim që s'ka as kokriza pasi e kemi bërë me vaj dhe ajo është thërmuar mirë dhe është thërmuar, është kryptuar, ka marrë gjithë atë. Dhe kjo sigurisht varet nga cilësia e kuskusit apo jo. Absolutisht në të gjithë elementët. Do hedhim produktet një nga një. Ja ku i kemi specat. Po, specat. Ne i mbaruam një kavanoz në fakt. Dhe nga receta tjetër. Në dimër këto pjesët e turshive do më përdoren shumë shpesh. Po, si për salata, si për shoqëruese. Po. Unë për shumë në kuzhinën time edhe në recetat që i japim studentëve që kemi tematikat të ndryshme, i mësojmë ata, i rekomendojmë dëmën që të punojnë shumë me pjesën e turshive, me pjesën e aciditetit, dëmën që të ketë, sepse një produkt nuk tjetë vetëm i ëmbël ose vetëm i athët, dhe të ketë të dyja shijet, që të ketë mundësi dëmën të rejtjen, të ketë mundësi dëmën të atërheqi atë për konsumin e ushqimit dhe në fund. Duke qënë probiotik në ndihmojnë jo vetëm për mirë funksionimin e zorve, por marim dhe ato vlerat që ne kemi folur vazhdimisht në program prej turshive, prej probiotikve. Sigurisht me masat të caktuar, apo jo? Se çdo gjë që te prohet, absolutisht nuk ka bën mirë. Këtu kemi disa ngjyra, si gjithmonë. Në fillim do të bëjmë me ngjyrat të bukura dhe pastaj të trazojmë. Okej? Edhe fillojmë dhe trazojmë. Është ajo që na e haj syri një herë dhe pastaj ta shijojmë. Po.
i përzgjej mirë e mirë me përbërësit që përdorëm, po i lexoj edhe një herë, ndërkohë që sheferi po e sistemon recetën për ta vendosur pastaj në një pjesë servirjeje. Një filxhan çaj kuskus, dy filxhan çaj lëng perimesh, kemi përdorur robo, një brodo e cila është shumë cilësore dhe shumë e mirë, jo vetëm për recetat të ndryshme, patjetër që mund ta provosh. Do ta jap vetë. Mbani mend këtë emër sepse u ndihmon për çdo recetë, jep ekstra shije recetave tuaja. Një spec turshi, një domate në kubik, 3-4 domate të thata në vaj, po këto nga robo. Do ta provosh edhe ti? 50 gram patjetër mezi po pres, 50 gram djath të bardh, 2 lugjele misër të zier, vaj ulliri, lëng limoni, krip, piper të zi. Këto janë përbërësit e sallatës që Eri solli, sallatë me kuskus, ndryshe kombinuar me këto perimet e tjera. Kjo është luga jote, kjo është pjata ime që do servirësh. Atëherë, në shtëpi nuk kemi nevojë për format siç i gjejmë në restorante, në për gjëra të tilla. Mundohemi domosdoshmë që ta shërbejmë. Di të them që fantastike, shumë e mirë në shije. Ngjyra, shifin ngjyrat. Të lumshinduar. Ndjek të shijen e domateve të thara që janë pak të afta. Ndaj edhe ti nuk përdore lëngun e limonit. Tani e ndërkohë të gënjen edhe pjesa e domateve të freskët, të gënjen sepse thua po konsumoj domate të freskët, ndërkohë që domatia e thatë të jep atë shijen voluminoze që ka domatia. E servirim recetën të lumshinduar, kjo ishte receta e parë, takohemi pas një shkëputje për një tjetër ide për drekën e sotme apo jo. Pas pak. Jemi rikthyer në gatimin tonë në Ranzi Show me sheferin me një tjetër recetë, e cila është? Tani do bëjmë një file do pule, e kemi marrë dy file do pule, e kemi darë në copat vogla, që ta vendosim mes tavolinës. Atëherë do bëjmë file do pule, normalisht mos harrojmë brodën e pulës që do bëjmë që do ta marinojmë për lëngun. Jo, do ta marinojmë dhe pak pulën, edhe do bëjmë lëngun e pulës që do ashtojmë. Kemi pana kuzhine, kemi kërpudha të vogla me erza të freskëta. Kemi edhe kërpudha domo të prera dhe të fruruara pak domo që kanë atë kremi. Krip, piper, vaj ulliri. Pulën normale dhe hurdër. Tani edhe hurdën. Do shtojmë pak vaj tek digani që na nxefet. Hurdrat i shtypim, të lëshojnë përbërësit e tyre. Okay. Edhe lëshojnë më shpejt. Kompania Ranzi ka dhe qepën dhe hurdrën plur, kështu që ata që kanë bezdi që të qërojnë qepën, dhe mëjnë të qajnë, ose të qërojnë hurdrat, mundi marrin dhe në paketimet vogla, kështu që janë perfekte. Do marinojnë pulën me kryp. Me piper. Me piper. Dhe me nga krap tjetër. Dhe jo më kotë, piperi zi është shumë i përdorshëm në kuzhinën e gjithë se cilit prej nesh, duke qënë se ky lloj piperi është një nga erzat më të vjetra në botë, konsiderohet mbreti i erzave në çdo gatim, duhet të përdorim piperin e zi, sepse është i pasur me antioksidant, nësaj të substancës djekse, kapsaicin dhe lehtëson një dhimbjet muskulore, egjiptasit e përdorin ato në përzirjet e erzave për balsamin, piperi zi kurajon ndjersitjen dhe liron toksikat e dëmshme, ndihmon në tretjen e ushqimit në stomak për shkak të përmbajtjes së acidit klorhidrik, i cili ju ndihmon të mos vuani nga mbipesha. Në varësi të shijes, ka përdorim të gjerë pothuajse në të gjitha recetat me mish të kuq të gatuar në furë apo zgar apo të gjitha gatimet e tjera. Piperi zi ky me gjithë këto vlera në një paketim të tillë. Piperin e bëra buljonin gati, e bëra gati pa. Sa i shpejt që jam. I vonë brodën e brodën e pulës. Atëherë do marrim edhe pak nga brodoja dhe do marinojmë pulën. Po. Do të dhënë një shije sa më të mirë. Le ta tretojmë pak. Dhe do marrim pulën, do ta kalojmë tek digani që të zguqet. Ku kemi vendosur dhe hudrat, kanë lëshuar aromën e tyre. Po. Dhe do t'i... Mos e heqim pjatën, mos e heqim pjatën, sepse do heqim pulën pasi të zguqet. Tjetë një sy këtyre kërpudhave tani, të shohim pak.
Dërkë që ti shpjegon për kompaninë Ramzi çfarë lloj produktesh ka? Injaku është. Gatuaj. Po. Kjo kërpudha me është e përgatitur gati, më jep një nuk ta shohim pak edhe nga afër. Ato janë me erëzët presta, domun është e blanqëruar, domun është e gatshme. Është e gatshme, është e prerë, e gatuar. Në mënyrën e vetë dhe pastaj domun e frullojmë dhe e vazhdojmë. Mund ta përdorim tjetër për shkakun edhe tek pasta. Mund të bëjmë supë, mund të bëjmë pasta, mund të bëjmë sallata të ndryshme, domun ose diçka me në rastin e filet ose pulës që ta sjellim. Për shembull me filet pule ose gjitha llojet e gatimeve. Për shembull që përgatitëm, mund ta integrojmë edhe te kuskusi apo jo? Po, mund ta integrojmë domun, po te kuskusi mund të integrojmë këto pjesë të kërpudhave të tjera që janë të thata. Mund t'i presim, kurse ajo është me krem dhe do na i bëj do na i bëj kuskusin të gjithë. Po ta hapim, do ta kullojmë edhe atë lëngun. Po, dhe do ta sjellim. Shovim pulën, duhet ta kavërdisim dhe ta skuqim shumë mirë. Jam po kulloj, edhe po i sjell kërpudhat ashtu. Ndërkohë që unë po hap panën. Këto ishin kërpudhat brenda havanozit. Unë largova pjesën e lëngut, dhe të vajit, dhe eri do t'i përdori në recetë. Okej, pasi kemi skuqur pak pulën, do t'i shtojmë kërpudhat, që ti ka bërdisim dhe ato. Dhe gati në fund fare të recetës do shtojmë kërpudhat me kremin, sepse ato kanë dhe kremin dhe nuk duam që tani domos na të fahet dhe të filloj të ngjitet. Të largohet, të ngjitet. Pra, filetoja pasi është marinuar me kripë piper të zim, edhe me këtë plurin tjetër me brodon e pulës nga Robo, pra si e kemi marinuar, e kemi kavurdisur në vaj, e kemi shtuar dy thelpi hudhra të shtypura, aty shtuam edhe kërpudhat e vogla. Do të bëhet havardisja e të dyjave dhe do të shtojmë më pas kërpudhat e tjera që janë të përgatitura me erëza të ndryshme, kremoze dhe të prera në mes. Gjithmonë nga Robo, një kompani shumë e madhe, prestigjioze, të cilën në rand e sjell me cilësinë më të madh në vendin tonë, duke përdorur, duke shijuar receta nga më të ndryshme të mes produkteve. Do të thotë që nuk kanë shumë dallim nga pjesa e të prestave, do të thotë se marrin ngjyrë kavërdisen. Janë shumë të mira. E të presim pak derisa të bëhen gati, ndërkohë tek lëngu çfarë do të ndodh? Atëherë kemi bërë lëngun dhe do ta shtojmë tek pula, do të thotë që të gatuhet dhe pula do të thotë në vetvete. Të zihej pak, po. Atëherë kemi filet do pule me kërpudha, pana, normalisht me lëng pule do ta shoqëroj. Opa. E shtypa shumë panën e guzhinës, e cila është më së e përdorshme në çdo recetë. Po bëj një përmbledhje ndërkohë të recetës që shohim në ekran, fileto pule sjellim në recetën e dytë me pana dhe kërpudha. Dy fileto pule, të cilat i kemi ndarë në mes. Një kavanos me kërpudha të vogla, 150 g pana, dy thelpin hudhër, 2-3 lugjele vaj ulliri, një filxhan lëng perimesh, krip piper të zi. Janë përbërësit. Atëherë vendosim pak kapakun, sepse pula ka të trashësinë e duhur dhe do atë temperaturën. Edhe kapaku e ndihmon që të jetë të qëndroj e butë, mos jetë kërce, ose pjesa e sipër me saj. Panën ende nuk e kemi shtuar, sa po të zbutet dhe akoma më tepër të fuzat. Në fillim do shtojmë buljonin, ose lëngun e pulës. Me këtë lëngun e pulës mund të bëjmë një pilaf shumë të mirë, që mund të shoqërojmë. Pra, raporti i saj është 1 litër me një lugë gjelle? Po. Diku tek 15 gram, do më në 20 gram buljon. Po. E lëmë të zihej pak, dhe ne kemi hapësirën tonë publicitare. Po. Dhe lëmë të qetësohet dhe të zihej pak filetoja e pulës, shkëputemi për një reklam të shkurtër dhe rikthehemi sërish këtu.
Rikthehemi në kuzhinën tonë me recetat që sheferi nga kompania Neranzi ka sugjeruar për drekën e sotme. Kemi përgatitur në pjesën e parë, ti kujtojmë pak salatën kamvisat, sallatën me kuskus dhe perime të ndryshme, duke përfshirë aty domatet të thata, në vaj, domatet të freskëta, djathin e bardhë dhe specin turshi, kuskusin. Po, dhe kemi shtuar të kuskusur një perime. Kemi shtuar pak vaj ullirin fillim fare, dhe mënë që mos të harrojmë ato se do nga bëhet kuskusi me kukrizat ndhaja dhe do nga laqose, do bëhet kuskusi laq. Dhe ideja e vajt është do mënë që aji të dali sa më i pasër dhe sa më kukrizat vugla. Vaj ulliri Himara, po fokusohem këtu në ekran për t'ju treguar shikuesve që është një vaj i prodhuar në vëndin tonë dhe shumë i shëndetshëm. Pra, duke patur parasysh ato ullishtet dhe jugut. Paka shumë dhe tek receta e dytë, do më që shumë e shpejt kemi ardhur në fund të saj. Atëherë, do shtojmë pak pana tani. Tek fileto edhe kërpudhat, shtojmë panën. Okej. E ndimon pak pana për të bërë pak më kremoze, besoj. Po, pa tjetër. Do shtëm dhe pak në fund fare. Tani do shtëm dhe kërpudhat e prera. Dhe me krem. Dhe me krem. Edhe kjo do nga ndimoj, edhe kjo do nga ndimoj përse i përket kremit i kërpudhave, do t'japi një shje shumë të mirë. Pra një kavanoz të tillë ne mund ta mbajmë në frigorifer dhe mund ta përdorim në receta të ndryshme. Kërpudha me krem, me aroma të ndryshme, erza të ndryshme, gjithmonë nga robo. Me kremin e kërpudhave mund të bëjmë receta pafund, mund të bëjmë një supë me kërpudha, mund të bëjmë një risotto, mund të bëjmë një pasta. Po. Mund ta përdorim domun tek vinegreti i sallatrave, domun të bëjmë një salcë për sallaturina të ndryshme, domun që ta kemi. E tek e shohim pasi zien edhe kryon këto bulzat, do të jetë më kremoze deri në fund. Pra, fileto pule, kërpudha, pana, hudhër, vaj ulliri, lëndë perimesh, krip, piper të zi, e gjitha në një tigan të vetëm. Kur e shohim domun që na është trashur shumë salca dhe dum pak më kremoze, mund të shtojmë pak buljon. Nga lëngu. Nga lëngu i vet dhe e sillim në formën e tij. Në formën lëngshme. Në me dhe pak, mos i duhet edhe sigurisht për aromat të tjera kryp në fund fare, për ta provojmë, po. E shofë do mënë që nga kërpudhat ka marrë dhe atë aromën, ka marrë dhe kremozitetin edhe në gjyrën e kërpudhave, do mënë që... Sepse brënda tyre ka erzat të ndryshme, aromat të ndryshme që i shkojnë kërpudhave, ndaj edhe nuk është shumë e nevojshme që ne të shtojmë ekstra aroma, duke qënë se ne e sigurojmë vetë kërpudhat e gatshme në krem. Super shije, do të kemi një super shije tani në tryez me kërpudhat dhe me filetën e pulës. Pjatat që përbëjmë, ose gatimet që përbëjmë, i kemi për mesin e tavolinës, të mënë që të kemi mundësi të marri dikush më pak, dikush më shumë. Mesin e tavolinës, por që sigurisht janë recetat të plota, eri mund të mjaftojmë dhe me të dyja për një vakt të caktuar, ndaj edhe të gjitha taj që e përgatisin dhe duan kuskusin për vlerat që a i ka, mund të asilin atër në këtë formë. Tu shik, mund të zgjedhim, mund të marim, i presim në kubik, pak djath, misra, dhe është bërë receta gati. Pra, ideja është që ne të dim të kombinojmë vaktet, të kemi me një gam të gjërë përgatitje shë dhe kuskusin, nëse marim një pak të tilë, të cila është prej 1 kg, ne mund të përdorim disa herë për familjen tonë, një herë në këtë loj salate, një herë në një kombinim tjetër, po mund tjetë edhe një supë, po mund tjetë thjesht me lëngun e pulës, ja, bashkë me të dyja, robo bashkë me kuskusin apo jo, duke ndjekur ato mënyrat dhe taktikat që treguam. Që në është lidhur salca. Është lidhur salca, po. Po, po. Është gati për ta servirur. Është gati për servirur. Marim i lukë të madhe. Ta kemi këtu. Nëse duam më të shtojmë pak pana në fillim, në fund fare, do më që t'japim atë në gjurën e bardhë, ose për mua do më nështë okej. Sepse sa më shumë pana e ngarkon, sepse i kemi shtuar goxha në fillim.
piper e theksova pak më tepër, domethënë sepse po. Edhe në fillim, edhe në fillim ishton piper, por edhe në fund më që të ketë atë aromë e freskisë. Po. Sepse pana e do atë, nga që është shumë e ëmbël, mm-hmm. e do atë. Edhe neutralizon pak shijen piperi, po. Në fund do të kemi mundësi të flasim edhe për lloje të ndryshme edhe të tjera të piperave që sjell në Ranzi me një seleksionim shumë të mirë të erëzave. Nga kompania e vetme e cila mbahet dhe dalohet për erëzat të shumta, të shumë llojshme dhe shumë cilësore mbi të gjitha për kuzhinën tonë. Dihet tashmë që erëzat jo vetëm që na japin shijen në gatimet tona, po erëzat përdoren edhe për vlerat e tyre ushqimore që kanë, që tek piperizi e shumë e shumë llojshmëri të tjera erëzash që do të integrojmë në kuzhinë. Që ta shërbejmë. E shërbejmë. Unë provova, edhe ishte me krip, ishte në rregull me kripin, apo marr. Unë doja një Marrë shkërput, vetëm kujdes se sa bën dorë nga zjarri. Nga aroma njëherë duket shumë e mirë. Mhm. Shumë e mirë. Atëherë kemi filetët e pulës në fillim. Pak e nxehtë. Të bëra lemurove për këtë ditë. Ashtu siç e mendoja, madje akoma më e mirë. Nga aromat që sollën këtu në kuzhinën tonë. Atëherë e shohim që e kemi prerë pulën në disa copa. Po. Po patjetër që do të ishte. Edhe disa kërpulla se këto ishin shumë të mira. Nga sipër. Ka një kompleksitet aromash, si duket pikërisht nga kremi kërpullave që hodhëm në fund fare për t'i dhënë asaj recete një kremozitet dhe Okay. Fillotisht pana, pana e kuzhinës, cilën okay. e njohim tashmë për ta përdorur. Pastrojmë pak pjatën. Ja dy receta, dy pjata, të cilat do të zënë vend në kuzhinën e shqiptarëve. Kur ta kem përgatitur anvisat, shpresoj që të na kenë falendëruar për idenë që solli ai sot. Vajulliri nga Himara. Po, edhe pak fare vajulliri me atë ngjyrë e mirë jeshile dhe me aromën e mirë, ekstra i virgjë, një vajulliri cili duhet të jetë prezent në çdo kuzhinë u gatuhet pra shëndetshëm. E shohim pulën, shohim kërpudhat që kemi hedhur, kremin e tartufit, ose erzat, erzat, erzat e kërpudhave, domthonjë që ka ardhur në një ngjyrë dhe një shije. Piperi nga sipër në fund fare, domthonjë mund të shtojmë pak. Meqenëse është i freskët dhe i jep akoma më tepër shije dhe i thekson akoma më tepër shije të tjerave. Kemi sallaturina për mesin e tavolinës, më që të ketë mundësi gjithë familja. Por jo vetëm, një shumë të shëndetshme dhe shumë të shijshme mbi të gjitha. Të lumshin duar të rikënaqësi që të pata sot në këndin ton të gatimit në Neranzi Show, që do të jemi vazhdimisht të hënave dhe të mërkurave me produktet më të mira në treg. Faleminderit që na ndoqët, ju të keni të gjitha recetat, të dyja recetat, por dhe ato që kemi përgatitur herën e shkuar me sheferin, patjetër në balkaniweb.com dhe sigurisht na ndiqni në YouTube. Klikoni në News24 Albania për çdo video dhe gatim apo edhe bisedë që zhvillojmë në vilën tonë. Kalofshi një ditë të bukur. Mirupafshim. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia, forca apo inteligjenca, përshtatja me natyrën, apo ekuilibri brendshëm. 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.